Në një artikull të botuar në revistën globale CN Travel, thuhet se Shqipëria ka një numër të madh vargmallesh të ndryshme që shtrihen në pjesën lindore, bregdeti i saj jugperëndimor dhe shtëpia e plazheve parajsore, ku dielli shkëlqen dhe çadrat ofrojnë hije të nevojshme për turistët, ndërsa plazhet e saj me rër kanë qenë një sekret për një kohë të gjatë. Në krahasim me fshinjet më të njohur si Kroacia dhe Greqia, Shqipëria po shndërrohet në një romancë verore dhe nuk do ta harroni kurrë. Plazhi i ri dhe ujë ftohtë pranë Vlorës, janë dy plazhe porta në një rivierë shqiptare në skajin verior të saj dhe nisja drejt plazheve më të mira në Shqipëri. Vlora, e vendosur pak më shumë se 90 milje nga kryeqyteti shqiptar, Tirana, është një qytet port ku detet Jon dhe Adriatik takohen me shkëmbinj, shtrihen përgjatë bregdetit. Qyteti tërheq një sër turistësh të cilët gjejnë plazhe dhe atmosferë të ndryshme në çdo shije. Nëse jeni duke kërkuar një atmosferë të gjallëfeste, ju presin barët në plazhin e ri. Një artikull thuhet se nëse preferoni një vend pushim më të qetë, atëherë drejtohuni në ujin e ftohtë më të izoluar, është Llamani në Himar. Është një pasqyrim i plazheve më të mira të Shqipërisë, i hapur për turistët ndërkombëtar, por duke mos harruar rrënjët e saj. Vendi më i mirë për të shijuar diellin dhe detin pranë Himarës është në Llaman, një plazh shumë i preferuar nga vendasit. I vendosur midis dy kodrave, ky liman me guralec është vendi ideal për të pushuar. Saranda është gjithashtu një nga destinacionet më të njohura në Ballkan, me një atmosferë që shpesh ndihet e ngjashme me ato që gjendet në shumë resorte mesdhetare të Spanjës. Boneci në Sarandë të tërheq me drita të ndezura dhe atmosferën festive të fshinjit të ri jugor. Megjithatë, ato do të zgjedhin të kalojnë një disa ditë në Bones, do të gjejnë një plazhe pothuajse të shkretë me gurales të bardhë dhe po ashtu të bukur sa çdo plazh tjetër pranë Sarandës. Ndërsa ka një infrastrukturë bazë turistike, ky fshat bregdetar mbetet relativisht i pazhvilluar. Ka disa kafene tradicionale dhe një hotel, por ju ende do të jeni në gjendje të dëgjoni zhurmën e valve. Nëse do na duhet të hartoni një listë për destinacionet më të mira të plazheve të Shqipërisë, ishuj të Eksamilit do ishin të paktën ndër 3 të parët, nëse jo në vendin e parë. Dërmiu është një nga plazhet më të njohura në vend, dikur një sekret i ruajtur nga vendasit. Sot, ky plazh urban është gjithashtu një nga më të mëdhenjtë në Shqipëri dhe as në mes të gushtit nuk do të keni të vështirë të gjeni një hapësirë për të shtruar pesqirin. Në Drymadës do të gjeni rër të imët, gurales të bardhë dhe pemull i ri shekullore, por edhe shazllon dhe çadra shumë ngjyrshe, bare plazhi në mod dhe një sër akomodimesh, nga gungolot modeste deri në hotelet me 5 hyje. Ai konsiderohet si plazhi më cool në Shqipëri. Çeparo është një nga plazhet në radar dhe më pak të vizituar në Rivierën Shqiptare. Ky fshat ka 2 shkëmbinj me pamje nga mesdheu dhe ofron një panoramë mahnitse për Instagramin, natyrisht pas një filtr. Në bregun një gor, afër fshatit Dukat, ndodhet një plazh i fshehtë i quajtur Gjilek. Atmosfera e pasenuar dhe jo njerëzit e bëjnë aksesin më të ndërlikuar, pasi ai mund të arrihet vetëm në varg ose duke ecur në këmbë për gati gjysmore, përgjatë një shtegu që nisi nga fshati Gjilek dhe përshkon kanonin Mbreslënës që e rrethon, me shkëmbinjtë e lartë dhe ujërat e kristalta. Gjiri i Gramës është i fshehur me shkëmbinjve të thëpisur dhe i rrethuar nga bimësia e harlisur. Mënyra më e lehtë për ta vizituar është nga deti, duke pasur parasysh vendodhjen e tij të largët dhe të izoluar. Mos u tremni nga madhësia e Durrësit, qyteti i dytë më i populluar në Shqipëri, përveç fshirjes në disa vende të njohura romake, si amfiteatri dhe banjat. Ai është i bekuar me një shtrirje bregdetare rreth 6 milje të gjatë, ku mund të gjeni një shazllon dhe vendosni pesqirin tuaj. Pak më shumë se 4 milje plazhi i pacenuar, pikërisht në jug të Çeparojt, ndodhet Borshi, plazhi i ri Verbues, ndërpritet nga shkëmbinjtë dhe limanet, në një nga rrugët më dramatike bregdetare të vendit.